vini në show spektaklin ton dhe të juaj në adon, mirëmbrëma na em! Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptar, ku do që të jeni, nga do që të jeni. E, ja ku jemi bashkë, ja ku jemi këtu në sheshin e fjales e mire, këngës e bukur, këtu në Radio Televizionin 21. Veç një herë, veç edhe një herë. Ama bashkë në çdo segment të jetës, se di pse kërkohet kështu veç edhe një herë. Veç edhe një herë, po kur tu mos e mendu fundin. Era e fundit. Që sa mirë menon ti, unë menova keq. Adin, edhe kur smunet, thot veç edhe një herë. Pa kjo. Jemi bashkëtu, do të kemi shumë gjëra të bukura në spektaklin tuaj këtu, në sheshin e fjalës e mirë e këngës së bukur në Odeon. Do të kemi mysafir të veçantë, debat, humor, vallëzim e shumë çka të bukur. Ej, qëndroni para ekranit sepse vërtet gjëra të bukura të jashtëzakonshme që burojnë nga tabani shqiptare. Humor e këngë do t'i keni sonte të tëra këtu në Odeon, në Odeonin tuaj. Si dhe që tjetë, nuk mund të anisim asë një emision, e të mos bëjmë apel, e të mos i thrasim gjithë shqiptarët që osot o kur duhet të jenë bashkë, që osot o kur duhet të bëjnë më të miren për kombin e tyre, që osot o kur duhet të japin më të miren, më të ëmblën, më të shtrejten, vetëm e vetëm që kë kombë më në fund të jetoj ditet e ti të bashkë. E, jemi këtu bashkë gjithmonë duke ju falendëruar atyne që janë mbështetja ju në mire, suportu ju një fuqishëm sponsore tanë, duke filluar nga sponsori ju në general, që po ndërton? Një qytet, në qytet, afër qendrës së Prishtines, Park Residence nga Berisha Group, Prishtinë. Tani më nështë dë javë, një shtëpi gjigante e grimit, e ondulimit, e pregaditjes, një shtëpi e bukurisë, kujdeset për një armat të tërë që realizojnë spektaklin tuaj, e sidomos për artistët që janë shëmblimi më i bukur nga skena, dhe këtë e bën shtëpia madhe Agonita Heri nga Fush Kosova. Ne janë duke falenderu Agonitën pa tjetër, sepse i ka duart e arta, unë do doja ta shfrytëzoj rastin, ta falenderoj, dhe t'ju tregoj për klinikën bonsai në Prishtinë, në qendër të Prishtinës, ku bëjnë tretmanet të ndryshme. Dhe krejtë së fundmi, kam bërë diçka me laser. Në shumëshimeve. E gjeni në Instagram dhe në rjetët sociale. Këtë buzë qeshje më i mihri, me dhëmbët që të shkëlqenë. E si në gji. Kush është ai fajtor pozitiv që? Falenderojmë shumë doktor Agrëmbytyqin. Ada Dent. Ma mirë me thonë Ada Dent. Për një buzë qeshje fantastike, po ndjehem shumë mirë. Një klinik gigante që zgjedh probleme tuaja më të mëdha, një operator bashkë me zonjen e ti, doktoreshen e nderuar, diturien, ofrojnë mundësit nga më të mëdha në përplot edhe operacione plastike, me probleme të mëdha, profesori është gigant në këtë drejtim, e kështu me radhë, mirë kishë me qenë edhe mu me mi regullu dhamë. Hej, po jenë në prit, jenë e? Ka shumë qka të bukur, mos ti dëgjojnë fort që fyre tona rrëth aty në kusë nga ka pregadit, e qfar ka bërë, qka s'ki qare? Prit se s'kom qare pa të regu edhe diçka në e. O koni kongë, se kom qare, se kom qare. Që aty është një monitor, edhe unë jom të e pa pak si në kandë kështu, po mdo këtë vetja si manekene e dopt. Ama në realitet, më besoni që i kam shtu 10 kg. Ama s'ka zonë në qa. E, do t'kemi shumë qatë bukur. Andaj, pa humë burko, sigurisht ju e prisni me durim dadën hyrë. E, që me dadën hyrë e me pas marketing. Të bome që dorë, për mdo këtë që shtu e lënduve të nej. Dada hyrë? Këtë të bo e rep. A rep? Dhe i dhe në dhe gë, a? Shje, i mirë, palim dhe rësete. Shje, mi ketë. Kështë të du të me thonë. A i di pse, thira? Ta shë dhe kjo ka me nalimu neve se qka mdojdhë mu. Së di shalem, a me kojtë, a me kesh, a qka... Tragikomedia e klosit, por... E rëthën datën hyrë. Po, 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 po. Do ata ju gjë. Nona vakive, kusha. Nona vakive, kom haruni me. Po, kusha. Qështë prezentova dada hyrë, duke me thonë, zonja dhe zotri, para nesh, para jush, para të gjithve, nona vakive. Nona vakive, pro. Ama jam e sigur që veç ti nuk je nona vakive. Po, thua? Po.
Tybe. Po në tazën vendin e parë. Hey, tybe. E pas ke që të farë shumë të mirë, mërë se po mi qof lok mikrofoni, pëngjes edhe unë pe jovës tjetër. Ata jepi. A, e bukur kja. Se unë edhe një dy avdu me hiq, krej. Gjuje, ma thonë. Do dhe majtë se të mujtë. Më kalot. A të kalot? Për pas tjerave edhe kjo më kalot. Hey, shifja ato veshjet bukura. I Andrej. Posh. Una e më qysh vizë lajshim për qatë njëtë. Veshjet fantastike, ishe figurat e shef Shqiponjen. Këtë në vend vetir. Në të gjitha zbukurimet, robat, ornamentet, neve e kemi atë komtarën, Shqiponjen, gjakun tonë, të kuqë, edhe Shqiponjen, dy krenarë dhe kjo. E gravu me tamam. Për me na identifiku. Po shi e sa bukur një vesh, po shi sa bukur a janë. Po e ka një shumë vene. Po preke hunën maj. Si shpozë të të. Si kuklat në ajmë. Si kuklat kërgjista. Po pro. Si kuklat kërgjista. Po pro. O. E dhe. Hajde nona makina. Ku, ku. Ta shpo më vje marë pik ty nëse treja. Pse mos do më na. Mos nga një fatje. Ma, ma se ja qeshën plus 18. Ndaqë qëte, ndaqë. Qëka je tranu me i kove të fundit shtu? Shumë tranu ne. Ju tranu ata? Ata. Se unë jë më konë të tret. A, jë më konë. Po, edhe? Mledhje urgjente në shoqot dëburave. Po se ti maskilisti, e tim këte, po. Po, sunalke, alormi, nejm, hiq, fap, dikur tash diçka ka kërsit. Alla gani policin do të të gani mledhje urgjente, shkuem, erdha, tap shkum atje. Ti mi kishe ma shkur. I mrena pa frym. Tash qka u bo falë ne. Se mom kanë lëdhë. Burave. Po, po, po. Ata? Tash qa u bo ata, ku, ku, sa mu jam bërgë. Muja? Pa një farë gjinohi një katuni që aty vike, një me kështë shumë i urë. Ha. Më bërgë. Tash qka u bo bre pëse më bërgë. Tha ku, ku, tha autobusi politikanve ka bëndeshje, e s'ka nërë policia një 24 saat heq, a i tu kalu atë e ka njerë, në ti ka morë, ti ka varës krej. Ha! Masi që i ka varës, vje policia. Pak morbide kjo po? Po, të ta je sigur që krejt jën konë dekon, a i gjëna bro, gjëna, ka të valojnë zdive që era vike mos vetë, ka ishti isha në dhe, bërtes që ndodë gjallë, djena gjallë, djena, për hetë se besoju politikanëve të sodit, ki kojta nërën të ishtina kejtë përë. Kisa i thojnë humorizivit, për anglezë. Po që ta për të, ma me kojta me kishë. Këkë, këkë, tash, qysh që mu i ziza që ka bu, tash, bëllëmo, që ka diqka që më thire, qëfar probleme keni? Kura i njoni tha, unë e tha e kam një problem fort madhë. Qëfar problemi ki? Ta e më kënë të doktori, ta i kom bërë dhe analizat, ta shë edhe. Ta kom do, ta më dullë në analizat, më tha doktori e steril. Ja buna doktore e ki për i me, 100% një steril më vjen shumë keqë. Ha! Ku, ku, tha, kë, ka, bum. Qysh mi kalzu grus, që s'jën fmit e me. Kërë tjetëri, thët pas ka tratu gruja, ja, thëtu, ne kom tratu. Qysh, thët po ka ke veç, njej të ke si kurune. Ashën e të këqyr, a i pi thët veç ati edhe vetit. Po. Tha unë e 5 dit në shtalë të priqi, po pjellë ljupa, ljupa e. Prit, prit, dikur e thira grunë. O, gru, qa po ndodhë bre me ljupën, kalëzëm? A unë alë, veç ka po të shetë ty për para, po me nënë që ka pjellë. Po qa filozofiku ka konë, rrëptimi. Po qa ta de, kjo tjetëri po thë ta, unë e tha e lashë grunë. Pse më qa u bo? Ta shkove, tha një ditë pëjpu më në maherët, shpe kur him, rejna qa me po gru janë shtratë me shokin temë. Mas. Ta shë, ta pej në ti të nziraltin, tangë shokin, ta kur gruja. Zemër që e ka bërë, a i tha normal ti, nëse vazhdo në me kësi sjelje, kimi hup krejt shokë. Kështë që ka seri, që kanë të fullë. Kura i tjetëri tha, mu tha më kalajmë rrugë gruja në polici. Qetas. Po, kur kë gania, ho, dha, për që ka të kalajmë rrugë gruja në polici? Ja, kom fu, tha, fërtere, Kris. Pse? E, tha, shumë pëllit.
Mërë pëlle pani, ma si pëlle ki mujtë bëthë, mi a fukë, ta din njën kry. A, shëk pëlle s'ta më falë. Po, shta i kena raportet perfekt, po naltë shumë pëlle. Sonë të stekje mirë. Ja, ja, unë, unë jam kohë dhe tres, me që dhe ata kejtë ishin tra nuk. Pa, ta po, po djetë. Kur tjetëri po thë tha, da da hyrë, tha dushme më një mungë, tha dhe mungë se, nuk po mui tha me menu mirë. Bile jo me menu mirë, po thash po mui me menu hisë. Qa u bo, thash të falë, thash se më tranu të mo. Tha, po më thirë djallin telefon, ala, bab, o dhej qenin të pe. Thash o djalli e, po ka pe fshije, se thash i rriti, ki bo shta djete, fshije, hajtë me babin, thajlë shova mirë. Mas gjysur, apet, ala, bab, djalli e, mësë më penga se më në mledhje, të lutë na mësë më penga. Ani bab, nuk ka problem, veç me të regu diqka, ka artë e na një agjë me nejtë, edhe ka hi mrena në me mamin, e këqyra për bire qelsit i kish hek pantolat, veç po të kalëzë që nëse aj dhjetë u nëse fshi. Sigurt. Tash, a jeni bërë normal, asë po dini me menu për punë të juja, për gratë të juja, për sene. Qërë në thash, unë e më mentalisht, veç jam të menu qysh me pështu, mu jem pej burgit. Tash, se për juve tjerve së po du asë me menu heq, e zbonu për i këtu i taj, po du shme menu. Tash, një dëst i jemi, Aleksandr Duma, thët, mendimet janë si gozhdat, sa ma shumë që t'ju më shën, atë ma shumë ngulitën. Sigurist, e bukur kja. Mendimet jemi na. Po,